Oh, Naim, që po kom qef që të përkorie? A po, a? Shvani qëfar publiku, po këta më shnëshën që s'po më dhe mo dora. A s'po dhem dora, a? Ja, si po është këta mo, kërkon s'po më dhem. Njona si, njona si, si ti qështu ushtike, a din? Që po. Dorën hale dhe i thëshë, a po të dhem fort a? Po që, s'muj as me ja bo kështu, as kështu, as... Ja, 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 që ja nisa ka pak. A ja nisa ka pak. Publiki mirë. Urime ditën më të shejtë të shqiptarëve, ditën e pavarësisë. Urime Naim edhe ty. Faleminderit. E krejtve që të qeni me ke krejt e krejt e krejt. Faleminderit kur njeriu e mendon absolutisht nga S'ka fest ma të madhe dëshira e madhe nga ai ekzaltimi i madh dalin edhe lot në here. Po normal, normal. Ty be mu sa më kanë dalë lot prej gëzimit. Hajt, qit naj do lot të kesh, ma mirë. Po, po, të, po që ta kesh të kallzu? Knej u gëzojsha kur ja nisi i dhim, i dhim, dikur ja nisa me kesh me i dhim temin. Qa me bo? Thoj ma mirë, thoj kur e tragjedi, nis ja kesh, diku del diçka. Del diçka, po, po, ke të drejtë. Këto porosi tua. Bash da desyrë, po. Po, po. Si mas miri çka? Si mas miri tu pregaditu në ushqime sene për festë. Që di pse ti, drejtë te ushqimi, Po kur të bon kallabllak, na Ja, s'ki faj se dhe shumë hollë, vallaj, duhet me hongër diçka. Duhet me rujt këtë viti. Po, Ndryshe nuk e ruhet. Edhe? Tu pregadit veç kur po më bën telefoni. Zë, ha. Veç e lëjën më i shkush, hajt. Shyhreti! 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 E qila, alo? Po është zëtin tha, hajde me mund tha t'i blej një par këpuca, tha masanej pim kafe. Une. Plak telefonin. Thera, thirrun e heq, mo kur dikur po thirr vllavi. Thash, ha vllavi jem, Pash zotin tha që çosh me dal me të tha se ajo ka diçka të këqy të qartë tha me dal me ty. Thash shyre për hatër tënd thash unë dal po për me qef jo kurr. Hajt hajt dil. U bo. U bona gati. Hypa taksit. Shkova qatje te një farë qendre që ka dhe dugoje restorane krejt. Nejse. Kur po afrona ish dal aty përpara Llutka Hanëmi më pritke. Llutka Hanëmi. Po, po dal une, merre me men ça ka bu. Ha. Po më përqaf. Që? Po, po, më përqaf. Po që ditë zotit, ha? Që ditë, që ditë, që ditë, Mos me marrë me men njeri. Ja, ja. Qysh je a je mirë, thash, nëm ti qysh je, thash që erdha, thash masi thirri vllavi erdha. Hajde, thash, hec. Tha po, tha me të kallzu, tha ma shumë, tha të kom thirr, tha pak, si thash, fol, fol, çelo, çelo, se a pa pas diçka nuk thirr. Lequ. Po, lequ. Kur tha, na kanë ardhë, tha kolegë, tha që bojnë na seminare jashtë, tha ato kolegët, tha na kanë ardhë, tha e të thirra, tha ti me ju bo muhabet, tha masi edhe e din anglishtën. Ha. Thash une, përkthyse jotja? Po jo, po, posh zotin, thash, a po më kallzo diçka. A munësh ti najherë një tonë, thash, me konë normal. A din ça m'u përgjigj? Pse tha për kur po të duhet? O, për gjithë, thash, po më duhet për gjithë. S'po t'je marre, thash, po më thirr, thash, unë ty këto translate, a? Tash krejt senet, tash po une po laj, une po t'i fshij, krejt punët unë ja bëj. Hekuros, gatuj, prej dru, tanë, atan, krejt po t'i bëj, tash edhe përkthyse po më thirr. U, tha, ti hyrë, tha, shyqyr që ki punë, a e din, tha, ti çfarë krize o jashtë? Ha. Po. Oh, Naim, që po kom qef që të përkorie? A po, a? Shvani qëfar publiku, po këta më shnëshën që s'po më dhe mo dora. A s'po dhem dora, a? Ja, si po është këta mo, kërkon s'po më dhem. Njona si, njona si, si ti qështu ushtike, a din? Që po. dorën hale dhe i thëshë, a po të dhem fort a? Po që, s'muj as me ja bo kështu, as kështu, as... Ja, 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 që ja nisa ka pak. A ja nisa ka pak. Publiki mirë. Urime ditën më të shejtë të shqiptarëve, ditën e pavarësisë. Urime na eme dhe ty. Faleminderit. E krejtve që të që e një meke, krejt e krejt e krejt. Faleminderit kur njeriu e mendon absolutisht nga S'ka festë ma të madhe dëshira e madhe nga ai ekzaltimi i madh dalin edhe lot ndonjëherë. Po normal, normal. Ty be mu sa më kanë dalë lot prej gëzimit. Hajt, qit naj do lot të kesh, ma po, mirë. Po, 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 që ta kesh të kallzu? Knej u gëzojsha kur ja nisi idhnim, idhnim, dikur ja nisa me kesh me idhnim temin. Qa me bo? Thojnë ma mirë, thojnë kur e tragjedi, nis ja kesh, diku del diçka. Del diçka, po, po, ke të drejtë. Këto porosi tua. Bash da desyrë, po. Po, po. Si mas miri çka? Si mas miri tu pregadit une ushqime sene për festë. Që di pse ti, drejtë te ushqimi, Po kur të bon kallabllak, na e... Ja, s'ki faj se dhe shumë hollë, vallaj, duhet me hongër diçka. Duhet me rujt këtë viti. Po, Ndryshe nuk e ruhet. Edhe? Tu pregadit veç kur po m'ban telefoni. Zë, ha. Veç e lërë më ishkush, haj. Shyhreti! Shka ku shkon? Shyhreti! E qila, alo? Pash zotin tha, hajde me mund, tha t'i blej një parë këpuca, tha masanej pim kafe. Une. Plak telefonin. Thera, thirr unë heq, ma kur dikur po thirr vllavi. Thash, ha vllavi jem, Pash zotin tha që qosh me dal me të, tha, se ajo ka diçka të këqy të qartë, tha me dal me ty. Thash qyre, për hatër tënë, thash unë e dal, po për me qef jo kur. Hajt, hajt, dil, u bo, u bo na gati, hypa taksit, shkova që atje te një farë qendre që ka dhe dugoje, restorane, krejt, nejse. Kur po afrona, ish dal aty përpara, Llutka Hanëmi më pritke. Llutka Hanëmi? Po, po dal une, merre me men çka ka bu. Ha? Po më përqaf. Që? Po, po, më përqaf. Po që ditë zotit, ha? Që ditë, që ditë, Mos me marrë me men njeri. Ja, ja. Qysh je a je mirë, thash, në më ti qysh je, thash që erdha, thash masi thirri vllavi erdha. Hajde, thash, hec. Tha po, tha me të kallzu, tha ma shumë, tha të kom thirr, tha pak, si thash, fol, fol, çelo, çelo, se a pa pas diçka nuk thirr. Lequ! Po, lequ! Kur tha, na kanë ardhë, tha kolegë, tha që bojna na seminare jashtë, tha ato kolegët, tha na kanë ardhë, tha e të thirra, tha ti me ju bo muhabet, tha masi edhe e din anglishtën. Ha. Thash une, përkthyse jotja? Po jo, po, posh zotin, thash, a po më kallzo diçka. A munësh ti najherë një tonë, thash, me konë normal? A din ça m'u përgjigj? Pse a tha për kur po të duhet? O, për gjithë, thash, po më duhet për gjithë. S'po t'je more, thash, po më thirr, thash, unë e ty këto translate, a? Tash krejt senet, tash po une po laj, une po t'i fshi, krejt punët unë ja bëj. Hekuros, gatuj, prej dru, tanë, atan, krejt po t'i bëj, tash edhe përkthyse po më thirr. U, tha, ti hyrë, tha, shyqyr që ki punë, a e din, tha, ti çfarë krize e jashtë?